është natyre jona që ta duam dynja dhe të lidhemi për dynjaje. Ashtu është njëri. Dhe kjo ka disa motive, nuk e ka bërë dhe kotë Zoti. Dynjan ka qëta afer për njëri. Se Zoti, kemi thënë disa herë, po të shiron të, do të në bënd të engjë, po të shiron të, do të në bënd të këshu njërës si shemi, por asë një më kapë më bëjmë asë një gjina. Po të dëshiron të Zoti, do të bënd të gjithë njërës musliman, baj pra nuk ka dashur. E kjo se nuk ka dashur e ka patur në një qëllim ma të halifen që e përmendëm në ditë në shumë. Allahu ka dashur të bëj halifen të, ka dashur jo në gjenet të roj Ademi a.s. Se gjenet i ku është futur Ademi, është halis gjenet, ku të shkojmë ne. Po të që dashur Zoti do të alin të përgjithmon Ademi a.s. Po e nuk tha se do të kryoj halifen në gjenet. U idh kalë rabbu këllil me la i këtë i një gja ilu. Jo fil gjenet i halifen, po fil ardhë i halifen. Dhe thot për para se të bëj gabimin Ademi, për para se të bëhet një sebeb që ajtë të dal nga gjeneti, kaderi dhe kadaja e Zotit ishtë me hertme, po jo nuk e nërë që kërët e një gjive i një gjajt në filat i halife, unë do të bëj halife në tokë, jo ati, a i ka qene zeli, si Zotit vetë, kjo marife, kjo njohje, që u është palon Zotit me lekve në të kojë, para historike, ka qene njohër nga Allahu që prej e zeli, a i ka ditur prej e zeli, prej pa fil në shmërije pra se do të bëj një halife në tokë. Që do të thotë, nuk është vërtet sebeb final gabimi me atë bëmën që e bëri Ademi rësën dhe Havaja për të dalër atë në to. Para kësa ishte kaderi që e të rinë. Pra Allahu ka të një motiv që në të soli neve në to. Atë motiv shkurt në Kur'an një herë përmet huë ledhi. Ashtë ajë Allahu që u ka kryuar nga toka, pas të amara punë fiha. Dhe u ka bërë juve, ka kërkua nga ju, u asë të amarë këmë fiha që të ndërtoni tokën, të kultivoni tokën. Repë saj fjale, isë të amarë, është përdojtë në kohën e imperializmit, kërë e musliman dhe ka ngellur si terminologi, isë të amarë. Isë të amarë, kolonializmi. Kolonializmi ka patur motiv për të shpihuar, për të ndërtuar kinse vendet të cilat i ka marë në kolonin e vetë. Isë të amarë, pra isë të amarë është të zhvillosh, të përparosh, të ndërtosh civilizimit, të ndërtosh kultura, imarë, të ndërtosh. E Allahu pra, thotë se u ka kryuar nga toka, u asa mërë këmë fiha, dhe ka kërkuar nga ju që të zhvilloni tokë. Që duhet të fërë? Me këtë duhet të bëjt të njohë në të meqlisë? Se Allahu Azze ve Gjelle ka kryuar tokën, e ka kryuar njeriun, edhe ka kërkuar nga njeriu që të zhvilloj tokën, të ndërtoj tokën. Me këtë shka kuptojmë, me këtë kuptojmë ne, se Zoti, Islami, nuk do të lanë harap tokë, nuk do të lanë shkret tokë. Nga kitë të ligjerate që kam folë punë, nuk duhet të mendohet se kjo është pirje dhe apel për të lanë shkret tokë. Muslimat nuk guxojnë të lanë shkret tokë. Muslimat duhet të dinë se janë halifët Zotit në tokë. Dhe për të qenë halifët Zotit në tokë, dhe t'esh i pari gjithku, i pari në shkencë, i pari në industri, i pari në luft, i pari në politikë, i pari në ekonomi, i pari kudo, i pari, Zotit i pari ti i ti ti. Me këtë motiv ka një duar besim pari. U alledhi, është ajë Allahu që ka kryuar ju nga toka, o s'ta amarë këmë fiha, dhe ka kryuar nga ju të bëni isti amarë. Në qofë se ka dashur në anglezët, francezët, gjermanët, portugezët, spanyolët të bëjnë istiamarën tokat tonë në basë kolonializmë dhe imperializmë. Në a dashur këtë imperializmë, kolonializmë të tokës të kemi përgjithëherë. Se imi të rëdruar nga Zoti që pjojmë në faqin e dheut dhe të zhvillojmë faqin e dheut, do të thotë të zhvillojmë popujt, të zhvillojmë kompet, të bëjmë progresiv, të bëjmë përparimtar, të bëjmë të dalin nga prapëmbyturia në përparim, zhvillim. Pra kjo është motivi muslimanëve. Mirë po, aqë sa e kemi ne të njohur këtë, dhe ashtu si thot Zoti, këlla vel të hekku në lagjë dhe ju e doni dinja, dhe të bëm një dali. Aqë më fuqishëm, besimtari e ti, se krahas këti flëku të madhë, dhe përra krahas këti
angazhimit të madh që duhet ta bëjmë në tokë për të ruajtur standardin e halifatit, në kuptim që dikush i mund më njëherë të na akuzojë ne tani se bëjmë thirrje për halifat. Po të halifatit Zot, për të qenë me këmbës të Zot në faqet e dhellë, krahas kësaj për në tokë, ne e dimë diçka tjetër. Se mbi gjitha për ne është parimore ahiret. Ne besimtarët, kur vrapojmë mas dinjas, mend ku i kemi. Ne vrapojmë mas dinjas, zemrën ku e kemi. Ne vrapojmë mas dinjas, syt ku i kemi. Ne vrapojmë mas dinjas, por zemrën kemi të Zotë. Ne vrapojmë mas dinjas, po syt i kemi të pejgamberit. Ne vrapojmë mas dinjas, po shpirtin e kemi të Arshit. Nuk shkojmë verë bazine për në përdinja, ashtu si bëjnë sot besimtarët. Besimtarët duhet të kenë në dorë dinja, dërsa në të tiret. E ne besimtarët sot i ora si shte lezohat të një Nazreti Isus, kur u thotë sahabëve të vetë, që që eshin havarin sahabët e ti. Me dunja të hekbu në hawa më lehë, ju as dinja në asa hiretë, se kjo është një këtë zdim, një qërtim që u bëni se havarin. Me dunja të ridu në ha, as dinjane do në ju, po me lathurën, as ahiret në stojnë, po pse në të regoj, thënë, ja, isëm në marja, në të regoj, pse, ne mendojmë se të më njërën për këtiri, mund të duhe mo ahiret në dinjane, si u thaj, që se do të dinjane, do të respektonit Zotin, në që se do të respektonit Zotin, s'ka që arit tjetë, cilën do të duhesh, duhet të dishtë se ju është të sotë, kjo tokë, të mirën këtë tokë, popujt në këtë tokë, qytetrimet në këtë tokë, ekonomit në këtë tokë, depot në këtë tokë, ushtrit në këtë tokë, janë vetëm të Zotit. Por aja ka lënë në dorë dikuj, që sot të është nesër nuk është. E nesër, ato ushtri, shkojnë në dorë të dikuj tjetër. Allahu thëtë, uala uala defë Allahi nase ba'dohum bi ba'din lefese dhe til ardhë. Si kur Allahu të mos i shtinë të njërës me njërë qëtë në lefezet dhe të lërë dhe të prishe i tokë dhe të tokë një herje e pa dhijaj të shtinë ti, një herje e pa dhijaj të shtinë ti dhe këshu në këtë dinamizm, në këtë dialektik qëllimet që të tërimeve, shkon dinjaja për para. Ndërsa ata që kanë sinë dhe Zotin, ata që kanë ahiretin zemrë dhe në dinjane kanë në dorë, ata nuk bëjnë prej këtire dialektikave të shtinimeve të qëtërimeve njërë Zotin. Ata vetëm i shërbejnë kohës dhe hapsirës ku janë, punojnë për hapsirën ku janë, për vetë vetën në hapsirën që ndonë, kohën që jetojnë, mi për. E kanë pushtetin e përhershmërisë. Zemrë u fletë të Allahë. Zemrë u fletë të botët tjetë, të ahiretë.